Gjatë qëndrimit në New York, ministri i jashtëm Ditmir Bushati është takuar me administratorin e programit për zhvillim të Kombeve të Bashkuara, UNDP, Helen Clark. Në takim u bisedua mbi bashkëpunimin e Shqipërisë me UNDP-n, veçanërisht vitet e fundit, pasi vendi ynë është pjesë e programit pilot të kësaj agjencie, Goal 16. Clark vlerësoi arritjet e Shqipërisë dhe shprehu gatishmërinë e UNDP-s për të ndihmuar vendin tonë në drejtim të një zhvillimi të qëndrueshëm dhe dinamik. Palët e konsideruan projektin e OKB-s si mjaft rëndësishëm për një zhvillim të qëndrueshëm të Shqipërisë, në mbështetje edhe të procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Në kuadër të vizitës së tij në New York, ministri Bushati u takua me shtetasit shqiptar të punësuar në OKB dhe koordinatorët e shkollave shqipe në New York dhe New Jersey. Ministri Bushati shprehu kënaqësinë për angazhimin dhe rolin e tyre si faktor promovues të Shqipërisë në Amerikë. Bushati riktheksoi vullnetin e qeverisë shqiptare për të rritur nivelin e bashkëpunimit ekonomik, politik dhe kulturor me aleatin ton strategjik SHBA-t. Dhe në këtë kontekst, ai vlerësoi historitë shumta të suksesit të diasporës shqiptare në Amerikë, të cilët duhet të gjejnë mbështetjen e duhur institucionale për të forcuar lidhjet mes dy vendeve tona.